Presioni ndërkombëtarëve ka nisur të bëhet i papërballueshëm sa i përket themelimit të asociacionit në komunave me shumicë serbe në veri. Ndihmës-sekretari amerikan James O'Brien dhe BE-ja po kërkojnë me ngulm që Kosova ta dërgojë asociacionin në kushtetuese. E kryeministri i Kosovës Albin Kurti është i vendosur se nuk do ta themeloj asociacionin me kompetencë ekzekutive në komunat me shumicë serbe në veri. Kurse kryetari i kuvendit të Kosovës Glauk Konjufca ka thënë se Bashkimi Evropian nuk mund të marrë kompetencat e të vendosë për Kosovën. Ai madje thotë se kjo qasje është diskriminuese dhe nuk është fair. Nuk mundet që në vend të Kosovës të marrë kompetencën e Bashkimit Evropian. Kjo i bie që BE-ja e grabit një kompetencë të Kosovës. Sipas marrëveshjeve të drejtanishme, Kosova e ka këtë të drejtë për të paraqitur. BE-ja mund të na thotë, jeni vunuar dhe ne mund të themi se a ka pasur afat kohor të caktuar. Ndoshta ne mund të pranojmë kritikën vonesën, por nuk do të thotë t'ia marrim kompetences. Me na imponuar se ky është dokumenti, vetëm duhet të shkojë në gjykatën kushtetuese, nuk është fair dhe nuk është qasje shumë diskriminuese nga BE-ja, që Kosovën e trajton si jo shtet. Kosova duhet ta mbrojë të drejtën e vet deri në fund për të ulur me BE-n, për ta sqaruar se kush ka këtë kompetencë. Unë mendoj që e ka Kosova. Vonesa nuk mund të na marrë kompetencën neve. Publicisti Milaim Nela ka thënë se trisnia BE-s për themelimin e asociacionit është e pa vend dhe është një minë me sahat drejt zhbërjes së Kosovës.